të shqyrtohet dhe miratohet propozim vendimi për shkarkimin e bordit të drejtorëve të ndërmarrjes publike qendrore Telekomi Kosovës SHA. Vendimet si ky për shkarkimin e bordit të Telekomit kanë edhe një efekt tjetër përveç shpëtimit të ndërmarrjes. Qeveritarët po vlerësojnë se ato po i hapin rrugë Kosovës edhe drejt liberalizimit të vizave. Janë vendime të cilat kanë qenë sinjale pozitive tek vendet anëtare që ligjshmëria do jetë ajo e cila do e karakterizoj qeverin Kurti. Nëse i marrim gjitha zhvillimet, po edhe tek zhvillimi fundi që ka pas të bëjë me noterët. Funksionimi i mirëfillt i sistemit të drejtësisë ka mbetur kushti vetëm i Bashkimit Evropian, që qytetarët të lëvizin lirshëm. E ky kusht do të plotësohej me zgjidhjen e disa rasteve gjyqësore të shënjestruara nga BE, numri i të cilave është rritur. Duhet të jetë aty mbi 60 numri i rasteve të shënjestruara. Vetëm në prokurorinë speciale janë duke u trajtuar 61 raste që lidhen me liberalizimin. Në to janë të përfshirë 495 persona. 32 nga to janë të natyrës së korrupsionit, derisa 16 sosh janë akt akuza për krim të organizuar, aktualisht në Departamentin Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë. E në atë apelit janë në shqyrtim gjyqësor 17 raste, ku përfshien edhe figurat të njohura publike. Ndërta, edhe ish kryetari komunës së Skënderajt, Samil Ushtaku, ish drejtori Kekut Arben Gjukaj, ish kreu i OSHP-s Hysni Hoxha, katër të tjerë me rasin e njohur si Kek, të cilët akuzoheshin për keqpërdorim të një tenderi mbi 6 milionësh në dëm të Kekut. Sipas gjykatës së apelit, rasti tjetër i shënjestruar nga BE është ai i njohur si Gold, ku janë të përfshirë 34 persona të cilët akuzohen për kontrabandim e mallra, tregti e shmangje nga tatime. Edhe në Gjilan ka përfunduar një rast i cili do të ndihmojë liberalizimin e vizave, ku nga 8 persona të akuzuar, 6 prej tyre u dënuan. Derisa në Gjakovë të shënjestruara kanë qenë 2 raste. Në të dyja, përfshihet ish avokati i komunës së Gjakovës, Afrim Radoniqi, i cili është dënuar me gjob. Ministria e Integrimeve Evropiane ka treguar se rezultatet e këtyre rasteve përmes MPJ-s do t'ua dërgojnë Këshillit të Ministrave të BE-s, në dorë të së cilëve ka mbetur vendimi për lëvizjen e lirë.